Zonja Kryemadhi, keni një koment për deklaratat publike? Kryetarit të partisë së Lirisë, cilat? Zoti Mileta, cilat? I cili ka lajmëruar një luftë. Zoti Mileta, gjatë 2 apo 3 ditëve të fundit në daljet publike, ka paralajmëruar një luftë mjaft të ashpër ndaj nepotizmit, duke nënkuptuar që nuk do të ketë më, po themi, familjar të drejtuesve të partive. Keni ndonjë koment? Më fal, çfarë datë lindjeje? Unë jam datë lindja 16 qershor 1985. 95-a. Në 2003 dhe Partia Socialiste ndryshoi statutin për të larguar Monika Kryemadhi nga partia dhe thonte o Monika Kryemadhi o Ilir Meta në drejtimin e Partisë Socialiste. Në 2004 kur u themelua Lëvizja Socialiste për Integrim, grupi themelues, edhe pse Monika ishte një nga firmëtarët e themelimit dhe organizatorët, bën statutin që nuk lejohet burr dhe grua në parti. Dhe mbas 2 vjetëve ndryshuan prapë. Mendoj që meritokracinë në një parti politike nuk e mbyt dot nepotizmin. Nepotizmi është për institucionet shtetërore kur emëron, ndërsa deputeti zgjidhet me vota. Mund të emërojë Ilir Meta deputet, por problemi është nuk të zgjidhin njerëzit me vota. Kjo është gjuhën që ka përdorur ndaj SPAK zonja Kryemadhi, bashkëshorti juaj. Bashkohen një ditë mendim që ka bashkëshorti. Në çdo fjalë që Ilir Meta ka thënë për kapjen e drejtësisë nga qeveria, jam shumë dakord. Për mënyrën, mendoj që e them përsëri, vjen edhe revolta, sepse njerëzit në një moment edhe revoltohen. Mendoj përsëri dhe vazhdoj mendoj SPAK-u është një vegël e Edi Ramës dhe betejë ajo nuk është. Jeni dakord dhe me sulmet ndaj Dumanit? Më fal, të bëj një pyetje. Ju duket normale ju që gazetat e Rion Velis hapin faqet e para në 7 të mëngjesit me njoftime që SPAK-u çon tek të tjerët? Pra lajmi kalon nga gazetarët, nga gazetat e Rion Velis përpara se të vijë qytetarët? Po, dhe kjo është ndjerje sulmuar nga bashkëshorti juaj zonja Kryemadhi ditët e fundit deklaratat publike? Po mua më shumë se ç'm ka sulmuar Edi Rama, Rion Velia, pse nuk u dhimbset kjo ju? Po ju dhim se çka juve pse si bashkëshorti. Bashkëshorti nuk ka nuk më ka sulmuar si bashkëshorti, më ka sulmuar si politikane. Por si politikane ndjeni? Po keq ju ka ardhur juve që Erion Velia i ka paditur në SPAK maman ti me fëmijët e mi? Do kandidoni për presidentet partisë Lirisë zonja Kryemadhi? Do ju kandidoj me mendime, nuk kandidoj me kandidatura.